Basha I përgjigjet nga Elbasani zërave për një bashkëqeverisje me Edi Ramën e papranueshme për hapin marrëzira se janë në panik kauza jon zgjedhjet e lira. Komisioni I Bashkimit Evropian pritet të rekomandojë hapje të kushtëzuar të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, publikohet raporti të thellohet lufta antikorrupsion. Zgjedhjet lokale duket se do të jenë një garë formale në të paktën 33 bashki ku do të garohet vetëm me një kandidat. KQZ ka regjistruar vetëm përfaqësuesit e Partisë Socialiste në fletët e votimit. Prokuroria nis hetimin pasuror për autorët e grabitjes së miliona eurove në rinas, letër bankave dhe hipotekës. Vazhdon kërkimi për gjetjen e shumës së vjedhur në aeroport. Formimi I qeverisë europiane shkakton përplasje mes kancelares Merkel dhe presidentit Macron, palët ndahen për zgjedhjen e presidentit të KE-s dhe lidershipin e ri të Unionit. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëmje, përshëndes nga edicioni qendror I lajmeve në radio televizionin Ora. Opozita nuk të riqet nga kërkesa për dorëheqjen e kryeministrit dhe të poshtë zërat për krijimin e një qeverie Rama-Basha. Nga Elbasani, kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreh se një alternativë e tillë ka dalë prej Partisë Socialiste dhe shkak sipas tij është frika nga protestat. Basha ndër të tjera ka theksuar se shumë shpejt pushtetarët e sotëm do të jenë pashekurave. Opozita nuk do të pranojë si zgjidhje të krizës politike as krijimin e një qeverie të përbashkët Rama-Basha. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha në takimin e zhvilluar me mbështetësit në Elbasan u shpreh se kjo mundësi është shpërndar nga Partia Socialiste. E ndjejnë ankthim, e ndjejnë frikën dhe kanë filluar të përhapin versionet e daljes nga kriza. Qeveri e përbashkët Basha-Rama. E të tjera broçkulla si këto. Le t'ja kujtojmë gjithë secilit që e ka kujtesën e shkurtër se këtë betejë nuk e nisëm për pushtetin ton e dorëzuam. Një tjetër paralajmërim Basha dha edhe për qeveritarët. Se kuislingët e krimit që bëhen gati ta zgjesojnë lirit tuaja, shumë shpejt do gjenden para drejtësisë dhe propahekurave. Në takim, kryetari I Partisë Demokratike ftoi mbështetësit për të marrë pjesë në protestën që do të zhvillohet në Tiranë më 2 qershor. Në orën 19 në Bashkimin Popullor për Shqipërinë si gjithë Europa. Tashmë edhe ndërkombëtarët kanë intensifikuar kërkesat për zgjidhjen e krizës. Pranë selisë së kryesisë së kuvendit është gazetari ynë Everest Dedaj. Everest, mirëmbrëma. Një delegacion amerikan ka zhvilluar takime me presidentin Meta, me kryetarin e kuvendit Ruçi, me kryeministrin Rama, madje edhe me kreun demokrat Basha. Ka informacione mbi temat e diskutuara? Të paktën deri në këtë moment është bërë e ditur vetëm takimet pra me presidentin, por edhe me zyrtar të tjerë janë bërë të ditur pra takimet nga pala shqiptare ku kryesisht është diskutuar për zhvillimet në rajon, por padyshim pjesë e diskutimit dhe pjesë e interesit të delegacionit Kongresit Amerikan ka qenë edhe situata politike në vendin tonë. Të paktën me sa unë kam komunikuar, qëllimi I këtij delegacioni nuk ka qenë kriza politike, ka qenë më I gjerë se aq përfshirë të gjithë zhvillimet në rajon, por padyshim pjesa kryesore e të gjithë këtyre takimeve është fokusuar te kriza politike në vendin tonë. Everest, kryeministri Rama po ashtu ka mbledhur deputetët në një tjetër takim këtë mbrëmje. Do diskutohet për dialogun me Partinë Demokratike apo është një procedurë për nisjen e fushatës elektorale? Është një takim I cili vjen në kuadër të hapjes fushatës për zgjedhjet e 30 qershorit. Është një takim ku po diskutohet e gjithë agjenda dhe do të ketë një agjendë të përcaktuar për mënyrën se si do të zhvillohet e gjithë pjesa e fushatës elektorale të Partisë Socialiste. Zoti Rama ka thirrur të gjithë zyrtarët e Partisë Socialiste të cilët do të angazhohen në fushatë, përfshirë edhe përfaqësuesit politik në qarqe, pra të cilët do të drejtojnë fushatën për kryebashkiak. Ajo çfarë është ironike është edhe fakti se në një kohë kur kryetari I Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha I quan zgjedhjet moniste, kryeministri Edi Rama ka zgjedhur pikërisht vilen e ish diktatorit Enver Hoxha për zhvilluar këtë takim. Mësohet se pjesë e takimit pra po diskutohen spotet elektorale, por po përcaktohet edhe një kalendar, nëse mund ta quajmë, për të gjitha aktivitetet politike që do zhvillohen në të 61 bashkit, pra ku edhe vetë zoti Rama do të jetë pjesë e këtyre
këtyre takimeve politike duke prezantuar kandidatët, por edhe duke marrë pjesë në fushatën elektorale për 30 qershor. Everest Dedaj të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë, në teksa kriza politike ndërkaq vazhdon të thellohet, Komisioni i Bashkimit Evropian pritet të rekomandojë çelje të kushtëzuar të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Një pjesë e raportit që ka rrjedhur në media thekson se Shqipëria duhet të thellojë luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ndërkaq Franca vijon të mbetet një kundërshtare e vendosur e zgjerimit, por ky qëndrim mund të ndryshojë deri në samitin e ministrave të jashtëm në qershor. Komisioni Evropian pritet të rekomandojë të mërkurën çeljen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Progres raporti për 2 vendet kandidate do të prezantohet nga komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn në Komitetin e Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian. Një pjesë e raportit që ka rrjedhur në media tregon se miratimi i komisionit shoqërohet me një por për Shqipërinë, duke nxitur luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Duke pasur në konsiderat vendosmërinë e Shqipërisë, Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave për antarësim, por Shqipëria duhet vazhdojë të shënojë hapa të dukshëm në fushën e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Një konsensus më i fuqishëm kombëtar nevojitet për të bërë prioritet procesin e BE-s. Prezantimi i progres raportit pritet të mbahet në sfondin e samitit jashtëzakonshëm të vendeve anëtare, të cilat duhet vendosin për mënyrën e zgjedhjes së presidentit të ri të Komisionit të Bashkimit Evropian. Sipas Deutsche Welles, raporti në tërësi do të përmbajë vlerësime për ecurinë e reformave në vendet e Ballkanit, duke përfshirë edhe ato të cilat janë kyçe për Shqipërinë, si funksionimi i institucioneve, sundimi i ligjit dhe lufta kundër krimit të korrupsionit. Në lidhje me çeljen e negociatave për Shqipërinë, situata nuk ka ndryshuar me Francën, që mbetet një kundërshtare vendosur e zgjerimit, e përkrahur nga vende si Olanda dhe Belgjika, por ky qëndrim mund të ndryshojë deri në samitin e ministrave të jashtëm në qershor. Më herët është spekuluar se qëndrimi negativ i Francës për zgjerimin ka qenë i lidhur me zgjedhjet për Parlamentin e Bashkimit Evropian dhe ndikimin që një vendim i tillë mund të ketë në këto zgjedhje. Hyrja në ambientet e policisë pas protestës së 16 shkurtit është bërë shkak që prokuroria të nisë procedimin për 6 ish-deputet të Partisë Demokratike. Ndaj tyre rëndon akuza për ushtrim dhune ndaj punojësve të rendit. Ndërkaq në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare janë miratuar masa më të rënda ndëshkuese edhe në rastin e bllokimit të rrugëve në protesta. Prokuroria ka vënë në hetim 6 ish-deputet Partisë Demokratike për kundërshtim të punojësve të policisë. Burimet bëjnë me dije se procedimi u regjistrua pas verifikimeve të pamjeve ku shfaqen ish-parlamentarët Flamur Noka, së bashku me Enkelej Dalibeajn, Gen Strazimirin, Klevis Balliun, Xhemal Gjungshin dhe Anton Frokajn, kur hynë në ambientet e drejtorisë vendore të policisë. Ata do të akuzohen se kanë ushtruar veprime të dhunshme ndaj efektivëve të policisë. Në lidhje me këtë rast, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë ka kryer hetime duke ngritur akuzën për veprën penale të kundërshtimit të punojësit të policisë së rendit publik, kryer në përdorim të dhunës dhe në bashkëpunim, sipas nenit 236.2 e kodit penal. Sipas prokurorisë, procesi ka filluar pas protestës së datës 16/2/2019, kur u ndalua Florence Hoxha. Në atë kohë demokratët kërkuan informacion mbi gjendjen e tij. Publikimi i pamjeve në drejtorinë e policisë së Tiranës u bë shkak edhe për diskutim në Komisionin për Sigurinë Kombëtare, ku u trajtuan ndryshimet në kodin penal. Drejtues ose i përfaqësuesi themi, do të bëhet një punonjës në rast konkret të policisë, a ka masë më të ashpër? Cili do të jetë ai që e dhunon punonjësin e policisë si subjekt i posaçëm, i mbrojtur nga ky paragraf apo nga kjo dispozicion do të ndryshojë, dënohet. Pas përfundimit të diskutimeve në Komisionin e Sigurisë, drafti do të shërtohet edhe në atë të ligjeve për të kaluar më pas për votim në seancën parlamentare. Në 33 bashki do të ketë vetëm një kandidat për kryetar bashkie, pasi vetëm Partia Socialiste ka regjistruar emrin në fletën e votimit. Në 23 të tjera do të ketë 2 kandidat në garë, ndërsa në 6 do të garojnë 3 deri në 4 emra. Fushata pagar zhvillohet në kohën kur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë regjistruar 42 parti politike. Në zgjedhje janë regjistruar 42 parti politike. Por në më shumë se gjysmën e bashkive, kandidatët e Partisë Socialiste për kryebashkiak nuk do të kenë konkurrent përballë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar fletën e votimit për 22 bashki, por vetëm në Lezhë gara do të jetë me disa kandidat. Në Lezhë Perin Dreu do të ketë përballë dhe 2 kandidatë të tjerë.
I pari në listë do të jetë Salvador Kaça i Bindjes Demokratike, pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka marrë parasysh dorëheqjen e tij, duke regjistruar në garë. Eduard Ndoca i Aleancës Demokristiane renditet i dyti në fletën e votimit. Një ditë më parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi dhe 8 fletë të tjera votimi, në 4 prej të cilave Partia Socialiste nuk ka kandidat përballë. Duke qenë se për Bashkinë Fije është vetëm një kandidat, Armando Subashi, nuk mund të organizohet short. Megjithatë, mësohet se deri më tani rezulton se numri i bashkive ku nuk do të ketë garë shkon në 35. Në listën e bashkive ku është regjistruar vetëm Partia Socialiste përfshihen bashki si Fieri, Elbasani, Shkodra, Kruja, Kamza dhe Himara. Në 4 bashki do të ketë disa kandidat. Në Kulcyr, Lezhë, Kurbin dhe Berat në zgjedhje do të ketë 3 kandidat, ato të Partisë Socialiste, të Bindjes Demokratike dhe kandidat të pavarur. Krejt ndryshe paraqitet situata në bashkinë e Devollit ku garojnë 4 emra. Zyrtarisht fushata zgjedhore nis më datë 31 maj, kur do të nisë dhe procesi monitorimit prej Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ish deputetja e Partisë Demokratike, njëherë është antare e kryesisë demokrate Grida Duma, në një deklaratë për media cilësoi sot qeverinë Rama si më të korruptuarën në 3 dekadat e fundit në Shqipëri. Ajo deklaroi se qeveria refuzon të japë përgjigje gazetarëve për tenderat e shpallur sekret shtetëror. Për të njëjtën çështje doli sot edhe Petrit Vasili i LSI-s. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, duke ju referuar rjetit investigativ BIR, në akuzojnë se qeveria për të fshehur korrupsionin ka klasifikuar si sekret shtetëror qindra tendera me vlerë miliona euro. Deputetja demokrate Grida Duma tha se Edi Rama dhe agjencitë e tij refuzojnë t'u japin përgjigje gazetarëve për tenderat e shpallur sekret shtetëror dhe që cënojnë hapur konkurrencën. Partia Demokratike dënon si vjedhje, korrupsion dhe të paligjshme këtë sjellje skandaloze të agjencive qeveritare në varësi direkte të kryeministrit, të cilat i fshehin kontratat publike për të justifikuar grabitjen e miliona eurove nga taksat e shqiptarëve dhe në favor dhe vetëm të klientëve të Edi Ramës. Ndërsa Petrit Vasili i LSI-s hodhi akuza ndaj prokurorisë duke theksuar se ajo hesht ndaj krimit financiar të Edi Ramës. Qytetarët paguajnë taksat në mënyrë transparente, secili qytetar di se sa para u merren nga xhepat e tyre, aq shumë para sa që ju e dini se sa e paguajmë karburantin, po çuditërisht të gjitha kontratat me këta janë sekrete. Dhe vetëm janë sekrete, po kanë të bëjnë me kontratë që fillojnë nga 1 milion deri në 15 milionë euro. Sipas tij janë miliona euro që viden nëpërmjet tenderave, të cilët kryesisht janë për ndërtimin e rrugëve. Vrasja e 28 vjeçarit Mario Majolari në prill të vitit të shkuar ka mbetur pa autor. Me kërkesë të prokurorisë, gjykata ka pushuar hetimet për të dyshuarin kryesor të vrasjes, Kastriot Gjuzin, pasi për të prokuroria nuk gjeti prova të mjaftueshme, por vendimi ka ngjallur reagimin e nënës së viktimës, e cila është shprehur se do të kërkojë apelimin e tij. Pasi ka qëndruar një vit në paraburgim si dyshuari kryesor në vrasjen e Mario Majollarit, gjykata e Tiranës ka vendosur të pushojë hetimet për Kastriot Gjuzin. Vendimi u mor nga gjyqtari Krishnik Omari pas kërkesës së prokurorisë, sipas të cilës nuk kishte prova për të vërtetuar autorsinë për të pandeurit. E pranishme në seancë ishte edhe nëna e Majollarit, e cila reagoi ndaj vendimit duke e cilësuar të padrejtë dhe tha se do kërkonte apelimin e tij. Sipas prokurorit të çështjes, Avni Kraja, tha që nuk janë gjithë provat e mjaftueshme dhe si prokurori mendojmë që ta pushojmë si çështje. Edhe prova ishte arma e krimit. Unë nuk e di dhe nuk e mendoj që një njeri që ka vrarë 3-9 ditë me armë dorë, më duket diçka absurde. Prisja më shumë nga ky shtet, me thënë drejtën. Ky ishte shteti që ma ktheu, ky ishte shteti që i doli për Zot, djalit tim, që ka siguri dhe ishte ky shtet që ma vrau edhe është ky shtet që po nxjerr kriminalin. Qa mund të pres më nga ky shtet? Ku ta gjej drejtësinë, ma thoni juve? Ngjarja e rëndë ndodhi në prill të vitit të kaluar. 28 vjeçari u vra me armë zjarri poshtë banesës së tij në zonën e Kinostudios në Tiranë. Kastriot Gjuzi u arrestuar në Kosovë me iniciativë të policisë. Pa kaluar as 40 orë nga krimi i rëndë. Ai dyshohej se ekzekutoi 28 vjeçarin për motive gjakmarrje, pasi babai i Mario Majollarit i kishte vrarë vëllain Ilir Gjuzi në vitin 2000. Mësohet se i riu para se të ekzekutoi kishte rreth 5 muaj, që ishte kthyer nga Suedia, ku kishte shkuar që në vitin 2015 për të kërkuar azil, me pretendimin se i rrezikoi jeta, pasi ishte kërcënuar për gjakmarrje.
Paralelisht me hetimet për zbulimin e autorëve të grabitjes, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka nisur edhe hetimin pasuror për të gjithë të dyshuarit si autor, duke u dërguar shkresa bankave, por edhe hipotekave për pasurinë në emër të tyre. Prokuroria e Krimeve të Rënda nis hetimin pasuror për disa prej të arrestuarve për grabitje në Rinas të 9 prillit 2019, ku u morën gati 6 milion euro. Kështu hetimi ka nisur për Agi Pajdinin, Elton Piklin, Alkond Bengasin, Renaldo Sulajn, Oltian Veselin, Esajmir Qelën. Mësohet të arrestuarit dhe familjarët e tyre disponojnë automjete, llogari bankare dhe prona të paluajtshme. Prokuroria u ka bërë kërkesë bankave, hipotekës, drejtorisë së transportit rrugor për verifikimin e origjinës së pasurisë së këtyre personave. 2 personat janë ende në kërkim për ngjarjen, ndërkohë që gjatë tentativës për të larguar nga aeroporti i Rinasit, ku ndodhi grabitja e thasëve me para, mbeti i vrarë Atmir Murataj, i cili konsiderohet nga policia si kapoja e bandës së grabitjes. Deri tani prokuroria nuk ka mundur të arrijë në gjurmët e parave, ndërsa hetimet janë përqendruar dhe në akuzën e shpërdorimit të detyrës për përgjegjësitë e tyre në lidhje me grabitjen e përsëritur në fushën e aeroportit të Rinasit. Një sasi prej 900 tabletash të dyshuara lëndë narkotike e ekstazi që shpërndai pranë shkollave dhe Universitetit të Shkodrës është sekuestruar nga policia gjatë një aksioni që vuri në pranga një 24 vjeçar. Ai kishte marrë një banesë me qeran të cilën e kishte shndërruar në një magazin të drogës sintetike. Ky është momenti i arrestimit të një shpërndarësi të drogës ekstazi mes të rinjve të Shkodrës. I identifikuar si Marketin Koça, 24 vjeçari u kap me 310 tabletash drogë sintetike, që sipas policisë shpërndante në afërsi të gjimnazeve dhe universitetit. Ai e ushtronte këtë veprimtari prej kohësh, saqë policia e Shkodrës e ka ndjekur dhe përgjuar për 3 muaj, derisa e vuri në pranga në kuadër të operacionit të koduar Pedonalia. Për këtë qëllim, i riu që nuk është banor i Shkodrës, mbante një shtëpi me qira të cilën e kishte kthyer në magazin të drogës sintetike. Gjatë kontrollit aty policia gjeti 680 tableta ekstazi të ndara në 11 qese farmaceutike, të gatshme për të shpërndarë mes të rinjve. Në total gjatë operacionit u sekuestruan 900 tableta. Policia thot se kishte marrë informacion në rrugë operative për përmasat e shpërndarjes së drogës sintetike, rreth gjimnazeve dhe Universitetit të Shkodrës. Hetimet ndërkohë janë përqendruar për të zbuluar persona të tjerë në këtë veprimtari. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkoi nga detyra kryetarin e gjykatës rrethit gjyqësor Fije, Roland Jaupaj. Ai u përball me probleme të pasurisë gjatë seancës dëgjimore në Komisionin e pavarur të kualifikimit, ku identifikua një konflikt i mundshëm interesi në blerjen e një apartamenti nga prindrit e tij dhe paqartësi në përfitimin e 13.000 eurove nga bashkëshortja në ndërmjetësimin për blerjen e një shtëpie. Gjyqtari Jaupaj deklaroi para komisionit se jeton në apartamentin e prindërve në lagjen Kastrioti në qytetin e Fierit dhe se përdor garazhin e tyre. Apartamenti ka një sipërfaqe prej 170 metra shkatror dhe një garazh 22 metra katror. Babai i gjyqtarit Jaupaj e ka bler apartamentin në qershor të 2012-s për 3.6 milion lek dhe garazhin për 400.000 lek. Sipas relatores Pamela Qirko, në këtë periudhë rezulton se Jaupaj ka shqyrtuar çështjen gjyqësore me palë Bashkinë e Fierit dhe një shoqëri ndërtuese e cila ka ndërtuar pikërisht pallatin ku gjendet apartamenti dhe garazhi. Kryeministri Edi Rama prezantoi sot portalin Mjek për Shqipërinë, duke u kërkuar mjekëve të rinj të aplikojnë për punë dhe të mos largohen jashtë vendit. Duke u referuar pagave të mjekëve që shkojnë dhe punojnë në rrethe, kreu i qeverisë deklaroi se ato janë më të larta edhe se në Gjermani. Ndërsa një pjesë e madhe e mjekëve po kërkojnë të gjejnë mundësi punësimi jashtë vendit, kryeministri Rama po tenton të tërheqë ata drejt qëndrimit në Shqipëri. Kreu i qeverisë lajmëroi rritje tjetër pagash për mjekët, por theksoi se aktualisht ato janë më të larta se në Gjermani. Po të heqim taksat që do të paguari po të ishin në Gjermani, është më e madhe se në Gjermani në rast se do punësoheshin që sa të arrijnë në Gjermani, pagat e mjekëve janë rritur dhe duhet vazhdojnë të rriten dhe do të rriten, nuk diskutohet. Por ajo që është më e rëndësishme është që po rriten kapacitetet për t'i vënë dispozicion mjekëve infrastrukturë dhe instrumenta të denjë për ushtrimin profesionit. Kryeministri i bëri këto deklarata gjatë prezantimit të portalit të punësimit të mjekëve, që hapet pas platformave për mësuesit dhe infermierët. Rama njoftoi se janë 112 vende vakante për mjek. Sistemi është automatik. Ti ke rezultatet janë shifra, shifrat futen
në kompjuter, procesohen dhe s'ka asnjë mundësi që djali apo vajza me baba të njohur apo me baba me lek ta kaloj djalin apo vajzën e një çobani. Ndërkohë, qeveria sipas Ramës po vijon punën me programin e 300 qendrave shëndetësore dhe parashikon që vitin e ardhshëm të ndërtojnë 120 prej tyre. Prodhuesit shqiptarë të produkteve ushqimore kanë kërkuar që të bëhet një diferencim i kujdesshëm për masat penalizuese në rast të abuzimeve me sigurinë ushqimore. Gjatë një dëgjese në Komisionin e Ekonomisë, prodhuesit u shprehën se një punonjë një supermarketi nuk mund të dënohet me burg për shkak se nuk ka parë një datë skadence. Prodhuesit shqiptar të produkteve ushqimore dhe pse i kanë mbështetur shpërsimet e kodit penal në lidhje me abuzimin për sigurinë ushqimore, kanë kërkuar diferencim të shkeljeve. Luan Leka u shpreh se dënimet nuk mund të jenë të njëjta për një datë skadence dhe për një falsifikim të produkteve. Pra, thelbi ishte të diferencojmë dy llojet e shkeljeve. Siç do të propozonim edhe forcimin e masave ndëshkuese për veprimtari prodhuese pa leje, të cilat sot dënohen relativisht butë. Përfaqësuesi i industrisë shqiptare të ushqimit Alban Zusi deklaroi se përgjegjësia duhet të jetë individuale dhe kërkuan përjashtim nga ndëshkimi në rastet kur është vetë kompania që njofton për problemin. Operatori prodhuesi çlirohet nga përgjegjësia për produktin e dal aksidentalisht në treg. Në qoftë se operatori nuk i ka plotësuar këto, atëherë përsëri ngelet që ai të jetë përgjegjës. Ndryshimet në kodin penal për sigurinë ushqimore në bazë të shkeljes variojnë nga heqja e të drejtës së veprimtarisë, gjobë dhe heqje lirie deri në 15 vite burg. Edhe pse janë cilësuar me ligj si objekte të sigurisë së veçantë, depot e ujit dhe objektet e tjera në varësi të ujësjellësit të Elbasanit kanë mbetur pa ruajtje prej një jave. Emisioni investigativ Bum që transmetohet në radio televizionin Ora ndoqi këtë problem dhe mësoi se shkak është bërë dështimi i tenderit për kompani që do të bëjë ruajtjen e objekteve, duke lënë kështu të rrezikuara linjat e furnizimit me ujë për banorët. Kodi furnizimit me ujë dhe kanalizime i klasifikon zonat e mbrojtjes së burimeve ujore si objekte të cilësisë së veçantë, pasi kanë ndikim të drejtë për drejtë në cilësinë e jetës dhe shëndetin e popullatës. Siguria e veprave hidrike, depot e ujit si dhe stacionet e pompave e grumbullimit i nënshtrohen mbrojtjes dhe sigurisë higjieno-sanitare që parashikohet në rregulloren cilësia e ujit të pishëm me qëllim mbrojtjen e shëndetit publik nga efektet negative të ndotjes së tij. Edhe pse janë klasifikuar të një cilësie të veçantë, prej më shumë se një jave, objektet në varësi të ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve Elbasan kanë mbetur pa shërbim sigurie. Kjo është dera e deposit të ujit në krast të Elbasanit. Për momentin është e kyçur. Ju nuk do ta besoni në këto kushte se ku qëndron çelësi i këtij objekti të sigurisë së veçantë. Afroni. Në lidhje me këtë problem, Bum pyeti dhe drejtorin e ujësjellësit Elbasani, i cili u shpreh se Agjencia e Prokurimit Publik ka shkelur të gjitha afatet në lidhje me shqyrtimin e ankimeve në lidhje me këtë tender, duke krijuar edhe këtë problem. Në momentin që hodhën prokurimin për rojat civile, u ankua një firmë dhe Komisioni i Prokurimit Publik nuk ka dalë akoma me vendim. Ka kaluar çdo afat ligjor. Sipas tij, punën e rojeve kryen tani punojësit e ngarkuar me detyra të tjera pranë këtyre objekteve, por Bum faktoi se papërgjegjshmëria e tyre ishte e lartë, duke lënë çelësin e një objekti të cilësisë së veçantë aty ku çdo kush mund ta marrë. Formimi i të ashtu quajturës qeveriere europiane duket se ka futur